Kur jemi në prag të sezonit turistik, Bashkia Malsi e Madhe po përgatitet për të pritur turistët vendas dhe të huaj. Turizmi kulturor mbetet një nga më të preferuar, i tregon studiuesi Gjok Luli. Ai tregon disa prej vendeve që mund të shërbejnë si destinacione turistike gjatë këtij sezoni. Historiani Gjok Luli shton se me pak investime nga bashkia, këto destinacione mund të bëhen shumë të frekuentuara. Këtë pozicion që jena na, Lisianin, Brek Lisianin të thuesh jena në Koplik. Edhe dalim në Bishk, pun pak kilometrashat, pak kilometr tra ka Leçen Bishk, e pasun me Bishk, e pasun me Leçen, e pasun me tok prodhuese, që munësh me pa, me hinit ashe me pa këto familje, shpijat nërtime, që janë banë gjatë të në 30 vjetëve, është një model, pavarësisht se po ikin dhe ka një krinia dhe fatkesisht rreziku më i madh që edhe kjo pjesë tu e moshe re me, në, me u largua. Çdo pushtet që ka ardhë në sheku, ose tash 30 vjetë, do të ishte më afër njerëzve, do të ishte një turizëm i vërtet. A kapim, a kena pa dhe keni dalë edhe ju në logun e Bjeshve. Ku ka një natyrë më të bukur se sa ka? Ndash pasuni natyrore, ndash pasuni njerëzore. Pra, ashtë për me qua turistat atje ku dalin. Dhe vazhdojmë ullë në poshtë, ullë në hëtë. Mrekulli janë ban hëtë, janë ban bukur. Po aty kena dhe një mrekulli tjetër se kena një trashëgimi kulturore në shekuj. Po kesh pëllën e Muricit në katon të kastratit, që kena tri loj kultura që në voret e më shenjtë sëtë. Që janë në ashtë periuda funit përëndoria otomane, po kena vore ortodoxe, kena vore katolike, kena vore muslimane. Në kena përshali që janë në Shkodrës që mojnë 7 burimet më të fuqishme që burojnë nga Bishkë dhe burojnë të syni i Sheganit. Në këtë zonë, vendet më të vizituara gjatë vitit janë Thethi, Razma dhe Boga. Vitet e fundit një nga zonat që u kthye në sensacion ishte edhe Lumi i Shalës dhe Syri i Sheganit.